përshëndetje. Për çfarë jeni bashkuar protestën? Po sigurisht për vulën e Partisë Demokratike. Çfarë janë demokratët nëse s'kan vulë? Kush është në asnjë vend botës nuk ndodh që opozitës t'i mbahet peng vula, që të shkatërrohet demokracia, që të shkatërrohet çdo vlerë e shtetit ligjor dhe njerëzit detyrohen dalin në rrugë dhe të protestojnë. Është absurde, duhet shqetësohet i madh dhe i vogël Shqipëri, edhe socialisti duhet shqetësohet, sepse nuk mund ndodhë kjo gjë në Shqipërinë e 2023-it. Është marrëzi, kjo republikë ka marrë fund, njerëzit duhet dalin të reagojnë, ta kthejnë Shqipërinë në një vend normal, të ketë përballje platformash dhe jo sjellje kriminale ndaj opozitës, ndaj qytetarëve, ndaj mediave, ndaj çdo kujt që jeton këtë vend. Prisni një vendim sot nga gjykata e lartë dhe kujt mendoni se do t'ja japë të drejtën e vulës Partisë Demokratike, cilit prej grupimeve pra? Si, në radhë parë nuk ka grupime, ka demokratët dhe një pjesë të opozitës që ka tentuar të mbaj peng Edi Rama duke e marë peng atë dhe vulën e saj. Vendimi duhet ishte marë brënda 30 ditve dhe nëse këtu kanë kohë gjyqtarët për gjykuar për çdo lloj kriminali në Shqipëri për 30 ditë, ju e patë se që ndodhe me fatin e vullës së Partisë Demokratike. Vullneti i demokratëve është shprehur qartë me 11 vjetor, është një zvarritje politike e cila vazhdon pafundësisht. Unë nuk pres që Rama të bëhet më i mirë, unë pres që qytetarët ta bëjnë Shqipërinë më të mirë duke reaguar.